Arbana Osmani e quan Luizin Don Luizi. A i qohet në këmbë dhe shkruan: "Ju ruajt Zoti tani, pa diskutim që Zoti do t'i shohë të gjithë shqiptarët, sepse nëse Luiz Ejlli mund të quhet Don Luizi, atëherë pa diskutim ai mund të jetë edhe personazhi i cili mund të shërojë dhe kurojë të gjithë shqiptarët, të gjithë ata që kanë një mangësi në veten e tyre për sa i përket besimit fetar, pa diskutim që duhet të drejtohen drejt donit të tyre, dhe në këtë rast doni i të gjithë shqiptarëve është Don Luiz Ejlli, i cili në prajmin e shkuar ishte veshur fiks. Dhe mund të themi gjithashtu se jo vetëm kaq, por ai është munduar që veshjet e tij të ketë të detajuara. Madje me të është marrë jo vetëm familjarët e tij, por edhe tezja e kjarës.